Presidenti i Ukrainës Volodymyr Zelensky ka gati atë që e quan plani i fitores dhe pritet t'ia prezantojë presidentit amerikan Joe Biden gjatë vizitës së tij në SBA këtë javë. Zelensky ka thënë se ka ndërmend t'ia prezantojë planin edhe Kongresit dhe dy kandidatëve presidencial amerikan, Kamala Harris dhe Donald Trump. Ky i fundit ka kritikuar më herët mbështetjen amerikane për Ukrainën dhe ka vlerësuar Vladimir Putinin, e megjithatë ka sugjeruar se do të atakojë Zelenskin. Sipas kryeministrit hungarez Viktor Orban, i cili u takua me republikanin në mars, ish presidenti kishte thënë se nuk do të jepte asnjë qindark Ukrainës nëse zgjidhej në nëntor. Vizita e Zelenskit në SBA në kuadër të asamblesë së përgjithshme të OKB-s përkon me përpjekjen e shtëpisë së bardhë për të përgatitur një paketë të rendimash ushtarake prej 375 milion dollarësh për Ukrainën. Kemi mbërritur në Amerikë. Qëllimi kryesor është që të fuqizojmë Ukrainën dhe të mbrojmë njerëzit tanë. Kjo luftë mund të fitohet me një paqe të drejtë përmes përpjekjeve globale. Plani fitores së Ukrainës do të jetë në tryezën e të gjitha aliatëve tanë. Kjo vjeshtë do të përcaktojë të ardhmen e luftës. Në deklaratën e bërë në prag të vizitës, lideri i Ukrainës listoi tre elementë të planit të tij të fitores: donacione të tjera armatimesh, përpjekje diplomatike për të detyruar Rusinë të pranojë paqen dhe mbajtjen përgjegjëse të Moskës për agresionin ndaj vendit të tij. Kievi po i lutet prej muaj SBA-s Britanisë së Madhe dhe aleatëve perëndimor të lehtësojnë kufizimet mbi përdorimin e raketave me rreze të gjatë në mënyrë që të godasë shënjestra në thellësitë të Rusisë. Por Putin ka paralajmëruar se një hap i tillë do të konsiderojë pjesëmarrje drejt për drejt e aleancës ushtarake në luftë. I pyetur nga gazetarët të dielën nëse e ka marrë vendimin lidhur me çështjen, presidenti Biden tha jo.